أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله زر تندرشم ما امنن الله دوت يتويم ديسا چاسته dhe do flasmi mbi një simbolit madhështor që Allahu Azza wa Jall na porositi në Kur'an i Kerim dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ruajti shoqërinë me porositë të vazhdueshme mbi këtë simbol. Pra sot me emrin Allahut Azza wa Jall do të flasmi me temën kujt dhe pse i pengon mbulesa. Duke lutë Allahun Azza wa Jall që Allahu shoqërin ton ta ruan nga çdo intrigë dhe nga çdo kurthi që paraqitet dhe programohet për shoqërin ton. Lëdo të ndërshëm, s'ka dyshim se Islami ka kushtuar rëndësi shoqërisë në përgjithësi. E në veçanti gruas e cila e luan një rol të madh në dinin Allahut Azza wa Jall dhe në shoqëri. Për këtë arsye, nonët tona kur dolën nga medresat dhe shkollat e turpit dhe shkollat e shamis dhe mbulesës, dolën burra që u krenuan popujt me fëmijët e tyre. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, Allahu Azza wa Jall i ka kushtuar rëndësi të veçantë gruas, e ka ngrit pozitën e saj, e ka vequ gruan në Islam, duke qenë ajo si nonë, e ka vequ ata duke qenë si bashkëshorte, e ka vequ dhe ka ngrit duke qenë dhe si vajzë. Për këtë arsye gruaja në Islam gëzon autoritet të lartë, derisa betejat janë zhvilluar për çështjen dhe nderin e gruas. Po dhe gjithë Islami ka ardhë njëndër arsye që Allahu Azza wa Jall na ka begatu me fe është çështja e ruajtjes së nderit. Derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe na mëson se nëse cenohet nderi i femrës dhe njeriu reziston për ta mbrojtur nderin e gruas, nderin e femrës, shkon te Allahu Azza wa Jall shahid. Këtë shahid lëk dhe këtë gratë të lartë nuk ja jep Allahu Azza wa Jall vetëm atyre që e japin jetën për diçka të çmuar. Para do ledha të ndërsh, armiqtë e Allahut Azza wa Jall e kuptuan se për derisa gruaja besimtar jeton me nderin e saj, çmohet në mesin e shoqërisë, s'kan mundësi ata që ta rënojnë dinin Allahut Azza wa Jall. Për ata to jam sien di elemente kënteve kërjesore në veçanti nga ana e qifutve. I pari element është rënimin derit, makambjen derit të femrës. Për këtë arsye në emën të feminizmit apo në emrat të qerë,
në emra të drejtave të femrave, kurse ne jemi dëshmitar të kësaj kohë ku e drejta elementare e çështjes së gruas muslimane nuk hipet. Pra nënkupton se nuk kanë shpërqallim me këto propaganda të rrëngshme që i paraqesin mesin e muslimanëve. Po kjo është vetëm për t'i mashtru besimtarë se kinë se ne jemi ata që i kërkojmë drejtat e gruas, kur cenohet drejta e veshjes së saj, drejta e krenarisë së saj, ne detyrohemi që të grumbullojmë në shkrimet të një pas njëshme që të kërkojmë drejtën elementare të tonën e nëse na jipet një ditë do të gëzohemi për ta. Edhe pse vëllezër të ndershëm, kjo çështje elementare që nuk duhet faktikisht as që të diskutohet. Përderisa ajo qetra ka drejta të lakuritëzohet, ka drejta të zhveshët, përse atër e femra muslimane s'pas ka drejta të veshët. Pra qëllimi që i futëve vëllezër të ndershë, ashtë për të rënu dinin Allahut, po për të rënu dhe popojt për të më kambë ata e morën këtë parull që ne duam që të qlirojmë femrën muslimane nga robrimi i saj. Ndërsa femra islame asnjëherë nuk ka qenë e robruar, për kundrazi. Femra muslimane ka qenë margarit që Allahu Azze o Gjellë në Kurani Kerim dhe në hadithet për nga Merit sallallahu alaihi sallam ka nërë për të mbërojt femrën muslimane si nanë, si gru dhe si bi. Për këtë arsye kanë ardhë masa para prakë që mos të cenohet nderi i besimtarës. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall ndaloi femrën që të del ajo dhe të shëtit apo të udhton pa pas truproje me vetë. Pejgamberi Allahu të ndaloi një femër që të udhton nëse nuk ka me veti një mahrem, një truproj. Pse e boni kështu për çkak se femra është e shenjtë ndinin Allahut Azza wa Jall. Ndaloj femrën që të përzihen me burrat e huaj. Dhe nuk e preferoj Islami që femra faktikisht të del nga shtëpia e saj. Për çkak se është një margarit. Dhe nuk godzon këtë margarit të shuajnë sit e ujgjve që cilët të qëndrojnë në rrugë dhe të ndojnë që të cenojnë derin e sotë. Pra nderi femrës muslimone është aq i lartë. Leo të ndërshëm që Islami neve në ndaloj që as kemi të drejta ne në Islam që të prekmi atë nder të qmuar të lartë që Allahu Azza wa Jalla lartësoj. Për këtë arsye me shkoj të ujë janë ndaloj që të përshëndetin për dore gruan e uaj, për shkak se gruaja është e shenjtë, dhe mos të mund që shejtani që të manipulon dhe të cenohet nderi saj. Islami vëllezër të ndershë, boni mosa para prake që të mos të cenohet nderi besimtarës, ku Islami nuk në lejoj që të futemi ne në shtëpit e uaja pa marë leje para prakë. Pra në nëllë islami, që ne të shkojmë të dikush dhe pa marë leje që të futimi në shtëpit e tyre. Po nëllë islami dhe në kur të rakasmi në derë, mos të qëndërojmë për balë derës, për çkak se thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se kërkimi i lejes për të i dikun është për qëllim shiqimi, pra mos qëndro para derës. Që mos të cenohet nderi gëruas besimtare margaritës që qëndëron dhe jeton në shtëpi. Islami vëllezër të ndërsh, në ndaloj neve që të hedhmi shiqimin të shiqojmë gratë e huaj, që në kupton se Islami e ruajti këtë dritë që mos të shuhet nga shiqimet e një pas njëshme të njerëzve të shfrenuar. Pra Islami është që e favorizoj dhe ngriti atë që lartë femën derisa e obligoj atë që mos të del nga shtëpia e saj vetëm e mbuluar.
Pra armiqët e Allahut Azogjel të nduan që të rënojnë islamin me di element. Elementi par ashtë rënimin derit. Elementi par ashtë rënimin derit të muslimanës. Për këtë arsye kur së mundën ata që të arrinë të cenojnë derin e besimtarës, e gjëveshen ata. Pra do leo të ndërsh. Dhe ne jemi dëshmitar të shumë generatave të kaluara kur besimtareve me dhun u aheqin bulesën dhe më amirshin derin, më kamshin derin ato. Dhe me zogi nuk ash nga na largë. A i cili krinë të projekte të përimdimorë, dhe në verogja nuk është largënesh, a i qikli i krinë të detirat e lindorë, pra të gjithë këta ishte misioni tyre, që të më marin, të marin në përkom derin e besimtarës, pasi që si të tyre, pasi që dora atyre nuk arritë, që të cenon derin e nanëve tonë, gjisheve tonë, ata jamësin dhe e ndaluan mbulesën, e ndaluan dhe e penguan. Dhe këta të bashkohort nuk janë ditë qëtër, vetëm ata që i përngjajnë atyre të kaluarve. Po me gjitha ta fuqin e të kaluarve nuk e posedojnë, se do të bojnë atë që e kanë bo ato. Ata Turki e boni atë, e boni Enverogjë, e boni Ahmet Zogu, e banën kriminelet që i shënoj historia dhe s'ka dishim se ata që i trashigojnë kriminelet e më parshëm nuk janë ditë qëtër vetëm kukla që krinë misionet të qërë. Pra që i fotët tanë s'kemi mundësi ne që të mbizotrojmë islamin dhe muslimanët. S'kemi mundësi ne që muslimanët, si pas besimeve apo pretendimeve të tyre, që pretendojnë se ne jemi kafsh mirë për në formën e njerëzëve për t'i shërbi që i futë. S'kemi mundësi ne t'i shëndrojmë në gomor ato, për deri sa nuk ja grabitimi në nderin e tyre nga shtëpit e tyre. Nuk ja nënqmoj moralin, nuk ja më kammi moralin e besimtarë. Për këtë arsye, tentuan me fuqi që të gjëveshin besimtarë. E ditë vëllezër të ndërshëm, ashtë rënimi familjes, minimi i familjes. Këto janë dy elemente kryesorë që unë kam frikë këto ditë, se kjo zhurmë me cila është ngrit, është për qëllim të kalon një ligj që sa arritën në përmes parlamenteve apo kuvendeve të krijuara të tyre të kalojnë dhe të shtin shamin bashkarisht me atë të në mërtën në nënqëmuarën LGBT-n që të kalon shamia dhe të gëzohen muslimanët, a faktikisht minohet familja vle dhe të ndërshë. Për këtë arsye, kjo zhurmë nuk është e rastësishme, kjo ka prapavi dhe kjo është mirë studiuar. Pra do le dhe të ndërshëm, ne duhem të jemi si qelë dhe të ndalojmë nga e keqja me atë fuqi që e posedojmë, të ornojmë nga e mira për ndryshë. Allahun Azze wa Gjell do të hidhrojmë, dhe Allahun Azze wa Gjell do të zbret hidhrimin e ti në mesin e popullit tonë, dhe thonë që ka anë hadithet për nga merit sallallahu alaihi wasallam, se Allahun Azze wa Gjell ku të hidhërohat për një mëkat, apo kur më kamben normat e Allahut Azze wa Gjell, Allahun hidhërohat, dhe Allahun Azze wa Gjell e zbret në dëshkimin e ti, dhe kur i thonë ja Rasulullah, a mund të shkatëromi dhe ne, edhe pse në mesin ton ka njerës të mirë, njerës që nuk pajtohen me këto fenomene, tha po, pejgamberi Allahu, tha nëse e keqja e mund të, nëse të këshind i mujnë të mirë, pra ne e në këto ditë që të këshind në kanë mujtë neve, e pse vle dhe të ndërshëm, ne të shkatëromi bashkë me to, nga se ne heshtëm, Ne u bëmëm shejtona me meca. Kur ata në cenuan më të ndërshmen, kur ata në prekën besimin ton, kur ata në gjëveshen gruan ton, kur ata në i mënkamban normat e Allahu ton, ne nuk u paracitëm paratin e vetëm se me fjalë për gdhel se kinë se ne
nuk jemi të i dhëruar për çkak se ne nuk i dhërojmë për Allahun azza wa jall, mos ta cenojmë politikën e tërëm dhe të shiqojmë në mënirë strategjike mujshmi mi pengu ata, a harrojmë se Allahu azza wa jall është i zemëruar dhe i dhëruar. Haruam që tha pejgamberi Allahut, nëse shfaqen didukuri në mesin e umetit tim, dinë se prit në ndëshkimin e Allahut azza wa jall. Nëse përhaqet për amoraliteti, nëse përhapet zinaja dhe kamata në mesin e umetit, prit të ndëshkimin e Allahut azza wa jall. A nuk janë këto fenomene të një basnjashme të cilët shfaqen në mesin tonë? E nëse në mesin tonë s'ka njerëz që i parandalojnë, s'ka njerëz që cilët e ngritin zonin, s'ka njerëz që i dhërohen për Allahun azza wa jall, atër Allahu do t'i dhërohet, do t'zemërohet dhe me ne, dhe Allahu ku ta zbret në dëshkimin do t'na kaplon të gjithë. Edhe pse ne jemi dëshmitarë se ne vetëm sa i kemi hapësin nga dëshkimi Allahut azza wa jall. Dhe pritet që të him dëshkimin e para pritimi që të him dhe dëshkimin që vjen pas nesh. Me gjitha ta ende nuk jemi vedisu se këto janë rrjedhore apo rezultate të idhrimit Allahut azza wa jall. Para do leo të ndërsh, Allahu azza wa jall e fortifikoi femrën kur boni masa para ndaluse. Masat parandaluse që femra mos të shfrenohet dhe mos të shfrenohet gjithashtu dhe mashku, nga se femna është një sprov ma e madhe që ka paralemru pejgamberi Allahut në umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk kam lënë send më sprov më të madhe për umetin apo për burrat e umetit tim se sa femra. Pra femra asprov, dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dinë se dunjaja është e gjelbër dhe amël, pra është e kançme, e lakmueshme, e dashur. Dinë se dunjaja është e ambël dhe e gjelbër. Wallahu ju ka thu juve në këtë dunjë më kams, dhe ju shiqon Allahu çfarë po veproni në ta. Pastaj i tha pejgamberi Allahu, ittaqu dunya ittaqu nisa. Pra runo prej dunjas dhe lakëmis të madhe ndaj saj, dhe keni dëro dhe runo nga sprova e grave, nga se beni Israilët janë shkateru për shkak sprova së femrë. Dhe pitë Hudhejf ibn Jemanin, tha femnat e beni Israilëve a për një ditë e kanë lonë fejnë Allahu? Tha beni Israilët a për një dit e kanë lënë fejnë Allahut? Tha jo, fejnë Allahut gradualisht e kanë lënë. Kur urnoj Allahu me bon nuk e banën, dhe kur ndaloj Allahu azze o gjel, ata nuk e ndaluan. Pra nuk e përfilën urdhin e Allahut, dhe e më kam bënur urdhin e Allahut, gjithashtu dhe nuk u ndaluan kur i ndaloj Allahut, Allahu azze o gjel, i boni e lash dhe i shkateroj beni Israilët. Pra keni kujdes të jeni nga ato që të zbret dhe i dhrimi Allahut azza wa jall mbi ju, e të jeni nga ato të cilët i shkatron Allahu azza wa jall si që ka shkatru beni Israilët. Pra transmiton në Nawas ibn Sam'ani, i cili thot pejgamberi Allahut e pron një shembull, cili ishte shembulli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembullin të cilën e sjelli është shembulli i Islamit, është shembulli një rrugë. Shembulli i Islamit është shembulli një rrugë. Që në skaj të kësaj rrugë është një thirrës. Paraz kësaj rrugë gjatës dhe majtas ka dy erë. Ka dy erë të hapura. Mbi ato dy erë janë të mbuluara me perde. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në skajnë të rrugës është një thirës, ndërsa mbi këto dier është dhe një thirës. Se e njëri që të nëton të hapë këtë perde apo të aferuat afer kësa i dere, thirë një thirës dhe thot, mos e hapë, mos e hapë, se nëse hapë do të bishë në ta. Tha e dini ku shansh kjo rrugë është islami.
thirrësi i cili janë në skajnë të rrugës, tha Kur'ani. Ato që janë të lidhur me Kur'an, dhe ato që i përgjigjen Kur'anit nuk devijojnë, nuk lajthitin as njëherë. Tha dyert të cilët janë dyert e shejtanëve, dyert të apura janë dyert e shejtanit. Thirrësi i cili tharet, thot është besimi besimtarit që e kanë zemrën e ti. Se njëri që të nëton që të shiqon haram, zemra e ti redhët bilësinin, bilë TikTokin, bilë për talët. Pra besimi deri sa nëse rënohet besim, ai që e hapë këtë derë, tha kameran ta. Për këtë arsye sa ankesa kemi sot të burrave pleç të cilët me TikTok. Kemi ankesa nga gratë e tyre të natën TikTok burri plak, në vend se me lexu Kur'an, në vend se më morë me u përkadit, më taku me Allahun e ti, shfleton TikTok-i dhe portale dhe komunikimet me loj loj gjinie për çkak se thot pe kaloj natën pe u dëfërona në këtë forë. Para do leo të ndërsh, a i thirë si kash Kur'an i Kerimi, nëse ne lidhëm me ta, kja litari që na lidhë me sneve dhe Allahut azze o gjel, që thot pe Ameri sallallahu alaihi sallam, një pjesë e litarit, një anë e litarit është ndorën e Allahut, tjetra pjesë është ndorën tane, nëse ka pësh në ta, do të shpëtosh, Allahut në bon pe atim. Pra ledhë të ndërshëm lëkuricia dhe zbulimi është mision i shejtanëve dhe pasuesve të tyre. Është tradit e sataniste që tharet në ta. A nuk ishte baba jon Ademi a.s. bashkë me Havën hinën gjennetin Allahut, dhe Allahu azze o gjel janë ndaloj që të hajnë për një pëjme. Dhe kur erë shejtani tentoj që të zbulon, që të zbulon trupin e tyre, shejtani këtë intrigat i bante që të sheh të ndaluarën që ja kanë ndaluan, Allahu azze o gjel të shiqon të rupin e Ademi dhe Havës. Pa atë ajerë me intriga nuk i thatin, hani prej kësa i peme se Allahu ka më idhnu me ju, jo, po dha a keni dëshirë që të hani prej kësa i peme, se nëse hani prej kësa i peme do të jeni të përhershëm në ta. Para të Allahu ju ka ndalu me ongër që mos jeni për gjithmonë, hani dhe u betu në Allahun azze o gjel, se une jam ai që li adu të mirën. Ata të cilët sot në dalin thëjnë, jadojmë të mirën juve na për juve jenë, na janë në shërbimin tuaj, për këtë arsije të ndojmë që të zhveshmi juve, që nëse të zhveshni ju, atërë ne arrim qëllimin tonë, pra kështë i tani e mashtroj Ademin, e mashtroj dhe Havën, ngranën prej këta i peme, që ka thotë Allahu azze o gjelë në Kurani Kerim, ta Allahu azze o gjelë tha vetë me ngranje u gjvesh trupit tërë, pra për e thime me i thi normat e Allahu gjveshët trupit, pa gjveshja e trupit lakuricia asunet i blisije, sunet i shejtanit, që të nton të lakuricon gjdo bita Ademit, aje lakuricoj Ademin dhe bashkortën e ti, pra i të nton të lakuricoj e gjithashto dhe ty, për këtë arsije Allahu azze o gjel, na tregon se Ademi dhe Hava nxituan që të mbulojnë, që të mbulojnë trupin e tyre me gjethat e pemve të gjennetit, dhe u penduan të kallahu azze o gjel, me Allahu azze o gjel tregon Kurani Kerim, se Allahu pendimin atyreve ja pranoj, për këtë asprije i zbripin në tokë me caktimin e ti, mirë po nuk i latë të lakurit zuar në këtë dunja, mirë po Allahu azze o gjel zbriti pet ka prej gjennetit në dunja, që ta mbloj në vretin e tyre dhe të jetë zbukurim për to. Thotë Allahu azze o gjel, wa libasu taqwa dhalike khair, e mbulesa apo pet ka e taqwa lëkit, është edhe më e mirë, e dini përse, për çkak se nëse bëhet veshja për Allah, nëse mbulohet femra për Allah, s'ka medale më të madhe në këtë dunja, dhe s'ka qinë më të madhe dhe më të lartë që e gëzon dikush në këtë dunja,
ma shumë se ajo femër e cila përfil urdhin Allahut të vetë, nga se pejgamberi Allahut ka tregu për një vepër madhështore që ka mundësi për shkak një femre ka mundësi njëri t'i hupë se vapët, gjithë se vapët e kësaj veprës kiri badetit madhë. Cina kjo vepër? Vepër e cila krasohet me gjihadin rrugën Allah. Vepër që e lexojmë në këtë hadith shpesher, dhe kjo është hadithi që thonë të Ibn Xema, më konë që sot unë e shkruj një liber, në fillim të çdo kapitullit do t'ja filloj me këtë hadith, që thot për Amerë Allahut, innamal amalu bin niyet, dhe e pra shpërblen të Allahut si pas niyetit, a i cili e ban hijretin për Allahut dhe për nga merin Allahut, e ka shpërblimin të Allahut dhe për nga merin Allahut do të dëshmon, do të dëshmon për shpërblimin e ti, ndërsa a i cili i ban hijret, pra ban me për nga merin Allahut, shkon në Medine me për nga merin Allahut, e lën pasurin e ti, e lën vatanin e ti, e lën çdo sen që e posedon, mirë po qëllimi nuk e ka për Allah, por e ka për një viz, për një femër, tha e ka shpërblimin të ajo. Pra do të mërë atë, ku a shpërblimi i gjëretit, ku a shpërblimi i gjihadit, ku a shpërblimi i sakrificës, o shdok për çkak se një femër u bon shkak që ja humbi shpërblimin madhështor që Allahu Azze o Gjell prega ditë për të gjennet. Mirë po një jeti nuk e patë për të pasë. Pra Allahu Azze o Gjell zbrit petë nga gjenneti, në stolisi dhe u vesh, në i dha dhe një shansë ne që të mos të lakurit zomi. Mirë po pe Ameri Allahu në tregon se për fat të keqë, ne nuk do të kemi model dhe nuk do të mbarfilmi urdhin e pejgamberit Allahut, mirë po do të jemi ato që e pas i pasojmë të huajt. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do t'i pasoni të qertë pëllam pas pëllami, hap pas hap, dhe i sa njoni nëse njeri nga ato, nëse përpichet me hin birën e ardhucit do t'a bani dhe ju. Tha një Rasul Allah, kush janë këto qifutët dhe krishterët? Tha ka dikush për posë qifutëve që krishterët. Kush e ka paramendu me i rinjall në pleçton se në katunet tonë në vend dikush për përëndimit me qenë për dore, hedë, sabaj, shatit, se amërzit gjatë notës? E kështë e mendu dikush? Këta e kështë besu dikush? Këta nuk e kështë besu. Kush e kemë kështë mendu se një ditë shqiptarë tonë, burrat e mëdhej 40 vjeçar dhe 60 vjeçar darin paradën e krenarisë të ashtë të gjujtë. Që do me thonë që unë jam krenar që jam për gru. Unë jam krenar që jam dashuru me një burë. Unë jam krenar dhe nuk shloj për këta, nuk ka kompromis në këta. Unë du me vdek këtë gjenjë. Kushe ka mendu? Kushe ka mendu se nëse i shleton listat të regjistruarat pa turpshmit, janë me mija në mesin e burrecave tonë, që ne u krenomu me burrat të cilët dhe ma herët i këndojshmi kongë për çka këse filoni e ka vëra filonin se ja ka shiqu gruan ati, ndërsa sot a i vetë me duart e ti, a i sot e shpalos avëretin e ti, sot e publikon gruan e vetë, në portalet të ndërishme dhe këtë konsideron këtë emancipim, konsideron këta përparim, konsideron këta civilizim, se unë me gruen te me kam dal në selfie dhe më kanë pa dunjoj, unë jam a i cili e ekspozoj gruen time, pra deri ka arrit në çkallë që nuk ash e besush. E që ndodhë mësme pas qenë emanet, që njerëzit për çdo ditë më pysin dhe kanë derte dhe probleme familjarë, diçka nga ato ju ka shë atregu, po po ja tregoj njënën prej atinëve që, tregoj një shokë dhe tha e takova një Zvicran dhe hinëm bised me ata dhe më tha jemi të martum amo me marveshë. Që ish me marveshë? Tha do më thonë me marveshë, unë shkoj ku du dhe ajo le shkoj e ku duj. E pyta ata për kuriozitet dhe i thash, a keni fëmijë? Tha po. E tha si ka mundësi që me pas qefa jo me dal një natë e fëmijë? Tha unë i këshiri.
Ta ti e përkun fëmija në gjepin tanë se gruja ka shku mu ekspozu. Gruja ka shku mu dëfëru kërse ki musteqa gjia i cili i të rigje i sel të musteqët e veta e sot del në paradën e kerenaris edhe i merë modelet e uja asu që i tha për nga meri Allahut keni mi për cel të uaj hap pas hapi plom pas plome deri sa nëse përpijqët ndo njoni për atyre me i birën e ardhucit edhe ju keni me pishti i krijetet ku jetë ti që i thot Allahut tanë që ndronë 17 herë mas pak i thot gajrin madhdubi alejhim walad dalin o Zot mos u ban muhe nga ato që i dhëru ti me to me kanë a i dhru Allah a i dhru me që i fut Allahu Azza wa Jalla i dhru me që i fut pra ta Omer ibn Khattabi e kish një dert një gajl a di cili ishte derti ma i madh i Omer thënë të Omer i po tutna se po vjen një gjenerat e trive që nuk e din qka është gjahiljeti ignorancë Gjveshe, ala në kujtësia vleo të ndërshme nuk ashtë përparim. Asë nuk ashtë mod. La kujtësia ashtë prapambeqe, edhe si pas atinve të cilët të ndojnë që ta nënvlerësojnë bulesën e muslimanve. A nuk janë ato që në mësëshin se ne këna preordhin për majmunit? E ta është për pis ato darvinista dhe për thëj majmuni akon me teshë, se efte apa teshë. A nuk ishi ju që në mësoshi se na jena prej ardhemi majmunit e majmuni ka qenë lakuric e ashtën si që janë kejtë kafsh dhe kafsh kanë metë që ati në qatë parimin e vetë nuk e kanë drishu dhe nuk janë vesh prav kafshet kanë metë kafsh të lakuricuar se janë kafsh ndërsa ne jemi mbulu për shkak se jemi njerëz dhe më të lartë pra Allahu me mbules neve në ngriti në civilizoj në përparoj e nuk në mërëmbolat të lakuritzuar si që i lakafshët. A nuk jeshi ju që i dojshin ne e kena prej ardhëmi majmuni? E pas taj majmuni që ka boni? Majmuni tha duke u zhvillu, duke u civilizu, filloj a i dolec ka minuan me mlu avretin e vetës. E pas taj filloj mu civilizu ala ma shumë, e filloj me vesh të esha, e pas taj filloj dhe filloj. Pra ne në mësuat se njeri u zhvillu dhe u emancipu dhe u civilizu me veshje dhe me stoli përse sot jeni ata që e diskutoni se a duhet dveshët, a duhet gjveshët ko se ju e quishti prapambeqe gjveshje në dërigje a në thëshri se kanë qenë prapambetur pas ta janë emancipu dhe janë përparu dhe janë zhvillu ndërsa tash ka jemi të zhvillu na kena të zhvillu të mas ka ka qenë aj babloki jonë si pas juve të majmuni që akoni gjvesh nëse shkonë gjungëll dhe ledhe të ndërshëm gjungëll njerës dhe pa dit aj has aj takon njerësit ato me katlëk dëveshëm a gjveshëm aj takon ato dëveshur apo gjvesh gjvesh pa gjvesh e ka nga përparim apo prapambeq gjveshja prapambeq mirë po vledhë të ndërsh na përçka këse na i nështruat në mediet përçka këse ato fabrikuan dhe na kepën tesha si gjdashtën ato në emën të mudës dhe na i veshëm ato deri sa i veshëm dhe pantolonet e shkira përçka këse për i veshën ato ndërsa për para që ka thëshin nonat tonë ecë t'i arnojmë pantolët se marre po të shef dikush sot marrë është me të pa me pantolone të pashkira përçka këse ne vledhë të ndërshëm e lam dinin Allahut azze o gjel dhe me nduam se ata janë matët civilizuar kurse faktikisht deri shumë frik ato se kanë ditë qka është banjo asë kanë ditë të pastrohen po dhe pjesë të fest të tyre disa prej tyre e kanë se matë të kua Allah, matë i devoqmi, matë të kua gjiu, ash a i cili nuk lot, magat. Qa janë shma i devoq? Atë si se prej kuji, sa magat, qa janë ma i civilizuar. Pra atë leo të ndërshëm, Allahu Azze wa Gjell, s'ka dishim se femrën për neve e ka bon së përov, për këtë arsije, adesh që mosat e siguris t'i merë që t'aruan nderi në femrës.
E mbëroja me e mirë për femrën kusha? Mbulesë. Ti që ki e gurë diamonti, a i qetë ti në bordë shpije, së kur që i qetë plugat ku i le, apo diamontin e mshe dhe fortifikon dhe e mbulon. Ska dishim se ma e qëmuara duhet mbulo. Ajo ma me pavlerë duhet lijet jashtë. Kundrat që i blenë të reja, i merë i ngrenë në raftë, ndërsa papuqet që i shkelë për dit i len a jashtë. Para ta, Muhammed Hasani njoni prej, hoxhallarve tonë, tha kur shkova në Amerikë, masi e kri të ligjeratën, tha po thoj një Amerikanë e një gru, donë me pranu islamin, dhe tërnoj. Tha erë dhe e thash adetin, e pastaj unë e pyta ta dhe i thash, qëfar qoj tije që ta pranojsh islamin? Pse ti e pranove islamin? Tha për çkak se nuk e posh vetën më krenore dhe më të fortifikuar dhe më të nderuar se në fenë Allah. Nga se teri gje apo ne jemi me një civilizim që jemi shëndëru në vend të sholës. Kush ka nevoj me kri nevoj në vend, vend të na dhe kalon në le. Ndërsa vetëmin muslimant janë ata të cilët janë porosit që ta çmojnë gruën e vetë, që ta nderojnë ata, që ta ruajnë ata, që ta shiqojnë si sitë e ballit të tyrëm, që ta nderojnë atë gruën, djali apo fëmiu si nën, ta çmojnë ata dhe ta nderojnë. Pra vetëm Islami ja ka dhënë të drejtën vëllezër të ndershëm, femrës bozitën që e meriton. Ska sistem rruzullin toksor e as ka për të arë sistem rruzullin toksor që e fortifikon nderin e femrës ma shumë se islami. Për këtë arsye, nëse një musliman ka ra me një gabim ndaj një grua, dije se e ka shpu dhe një vërim të fortifikatës të Allahut Azza wa Xhel, që Allahu Azza wa Xhel i ka prunë këtë fortifikata dhe masat sigurimit. Kur bëhen tradhitë ndryshme në veçantinë mesin e familjarëve, paraqitën në telefon, hoxha çka të bëjmë? I thamë, e din Allahu kur ka thonë mos mu përzi, tha pedim tasha më vonë. Të thonë që na duhet me provu, me ranë këtë në dëshkim, e pastaj mu vedisu, edhe pastaj nuk vedisovë. Përshka? Përshka këse ku të vene dasë me arshëm, tha pse ishin vëra filoni dhe filoni, tha për tuk si be hoxha. Tuk si e ki shprej gishtët. Pa i qish këcen pa e prej gishtë. Do thot që ti e len ata me ta cenu nderin më të madhë, më të shmuar që Allahu Azza wa Xhel ka begatu, që pregatitet me qenë një nanë, e cila e lëkun gjis, e lëkun gjepin dhe e rrit një burë, që krenohet bota me ta, dhe gjisën që e përvajcan gjisën e shoqërisë së saj, ti e len ata që ta ceknon në gjdo si ta shiqon ata çdo kush. Para ta vlejo të ndërsh, çka banën komoznistat në mesin ton, neve na gjyveshën, na i gjyveshën në gërat, na i hekën një kabin bulesën, edhe pse babat lartë ton që i kena mëri në gjallë, ka në rezistu për qështje në mbulimit të fityrës. Për këtë arsye na jena në gëronat ditë kur s'kemi rezistu në këtë qështje, për këtë arsye derisa zbulohet ajo më e famshme, më e bukura, atëherë prit edhe cenimin avash avash, ngadal ngadal. Moda ta që ka dal me vesh kësi të i veshim, moda ka dal pak me pantollet e poshtë, të përpjet me mbulu kokën, ndërsa kom të poshtë, moda ka dal dhe moda, a nuk e din se mbulesa nuk është mod, e mbulesa është nuk është adet, po mbulesa është ibadet. Ti si kur Allah unë tanë që i ban namaz, a ban ne vetëm me një ruku dhe me një sesh dhe s'po bajka, a ban ne vetëm kom me nejtë s'po bajka, a ban ne vetëm abdes me morë s'po bajka, a ban ne, a ban, pra kjo është i badet, duhet kryen në formën si që Allah u asë dhe u aqele pëlqen dhe e donë. Allah u të kanë deru me mbules, Allah u asë dhe u aqele të kanë deru me këtë i badet, për këtë asie, gratë si kanë mundësi me i në gjennet, pa gjihad në rrugën Allah. Ajo hinë gjihadi saj është mbulesa saj. Gjihadi gruas, ambulesa saj, rezistenca saj, që mbulon të rupin e vetës, dhe bukurin e saj nuk e shfaqë vetëm para burit vetës,
dhe mbron gjithashtu shoqërinë që sinte njerëzve musliman dhe mos hin gjuna, për shkak se nëse ajo del nga shtëpia e saj, si ka thonë pejgamberi Allahut, atëre shejtani ash ai që e udhëheq, që e zbukuron dhe e ban që njerëzit ta shiqojnë. Për atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se beni Israilët në këtë formë u shkatruan kur heshin difem na, e kjo ishte me shkurta në mesin e ditë gateve, çka bante kjo shpiki disa shtikla që hipin to dhe u bon baraz me to. Pra shpikja e shtiklave ash nga gratë që i futë. Dhe me vete e barte një nos të dukatit që e mbërshjelt me loqë, edhe në tank ishte parfim. Dhe kur kalon të pranë meshkujve, e lëvis të ata që shloje parfim. Për këtë arsye u leo të ndërsh, në këtë form janë, në këtë form ato arritën që ta i dhërojnë Allahun Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall i shkatroj ato dhe do të i shkatrojnë gjithë ata që veprojnë si to. E disa pretendojnë dhe mendojnë se mbulesa apo shaminja ashtë vetëm në Islam. Kjo mbules ka ardhe re. Apo si pretendojnë disa se ashtë tradit arabë. Këta ajdutët të cilët tentojnë të shesin fejnë Allahut për diporë. Ka morë dilek, ta shduen me dollë media me thonë se mbulesa, shamija ashtë tradit arabë. Nuk ashtë porosi kuranorë. Leo të ndërshëm, shamija dhe mbulesa para se me qenë të ne, ka qenë edhe të popu i qerë. Për këtë arsye, gratë e qifudëve sot janë të mbulura ato që e praktikojnë fejnë të tërë. Mirë po mbulesa atyra u pengon dikujt, nuk u pengon. Nën Tereza i pengon mbulesa nën Terezës, a i pengon dikujt. Shamija e nën Terezës a i pengon dikujt. Pra ajo ka të drejta që të mbulon kokën e sang, ndërsa muslimonet nuk kanë të drejta që të ruin derin e tërë. Shamija ka qenë edhe të popujt e vjetër, ka qenë në të gjithë fetës. Mbulesa e femrës ka ardhë me islamin, thash une, para se Ibrahimit ka ardhë me Hawën, nanën e njerëzimit. Kur ka dhim tokë, Allahu i ka dhim mbules që të mbulo. Janë mluën të gjithë gratë dhe ndërshme. Dhe që i futat sot e kësaj dite, gratë të tyre imbulojnë bire, ato imbulojnë të cilët e praktikojnë fejnë, e tyre imbulojnë me burg. Ndëgjone këtë transmitim nga Aisha. Aisha radiallahu Amrat ibn Abdurrahman, Amrat e bintu Abdurrahman, e pyetë Aishën, kur Aisha i thotë, se të kishtë qenë pejgamberi Allahut gjallë sot, ti kishtë pa gratë tona si dalin të veshura dhe të pafimosura, tha i kishtë ndalu dalin gjami. Si që ka ndalu Allahu gratë e beni Israilve nga gjamija. Amra tha, o i gnone e besimtaru, pse Allahu gratë e beni Israilve i ka ndalu nga gjamija, tha po. A di kur i ka ndalu Allahu Azza wa Jall, dhe që atëre janë paracit menstruacionet të gratë. Menstruacionet të gratë kur janë paracit? Të gratë e beni Israilve. Për çkak se kanë dal ato të zbukuruara të parfimosura me shku në xhami. Dhe Allahu ja ka ndaluar atyre që të prezentojnë xhami për çkak zbukurimit dhe për çkak parfimosjes. Pa thonë të Abdullah Mesudi, e shef një gru të zbukuruar të parfimosur del prej shtëpis dhe e pyt ata, ku po shkojnë, thot, me vizitu një të sëmur, me përcjell një gjenazë, me ushqe një jetim, apo me bo i badet shtëpinë Allahut. A nuk e din, thot, që qanja e shkreta se me adhëru Allahun e vetë, në shtëpinë e saj, ashtë me e mirë se kjo krejt që e banë. Për çka këse? Tha, kur dale për i shtëpis, e komandon shejtani. Allahun e rujtë. Për atë Allahu Azza wa Jall shka thonë Kurani Kerim, wa qarna fi buyutikun, që ndëroni në shtëpit e juaja, që ndërimi gruas në shtëpi, është gjihad i pëlqyer
i dashur tek Allahu azza wa jall. Wala tabarrujna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. E këtirve që i thojnë tradit arabe, pi tregoj. Çka thot Allahu? Dhe mos u lakurizoni si që janë lakurizu gjahilet në kohën e arabizmit. A kanë tradit arabe mbulesa apo lakurizia? Allahu thot, mos u lakurizoni si që janë lakurizu kush arabët. Edhe pse në kohën e gjahiletit, ka pas tre lloj gra. Disa prej tyre, kanë gjenë të mbuluar, dhe i kanë mbuluar dhe fityrat e tyre. Dhe këtho këtojnë janë kanë qenë gra që i ka met pej fejese Ibrahimit a.s. si që ka met sinëtimi dhe madhërimi qabës. Pra sinëtimi në nga e këna mur, nga Ibrahimi a.s. Arabët në gjahiliet, a janë bosinet? Janë bosinet. E na mos bomo sinet si mos një përngjoj matinve, apo? Jo, pejgamberi Allahut e ka pëlqej. Pra nëse ka qenë një dukuri, që e ka pëlqej, pejgamberi Allahut, ka urnu në ta, duhet të bojnë. Po si do qoftë, këto kanë qenë pak. Ditat gratë kanë qenë ato që kanë bon tavaf për dhe qabës lakuric. Ma kene salatu mindel bejti illa mukaen vë të zdi. Thotë Allahu Azza wa Jalla. Ibadeti rrëth qabës të karabët në gjahiliet ka qenë me fishlime dhe brohoriqe. Që këto brori që na, kër i rrejmë durët, që i tha njoni mirë, tha ishte njoni, ishte martu, amo si duket gërujen që cilën e ka martu se ka njovë, për ata i rrejmë durët, sa të martohet dikur janis me re kryen, sa të martohet mas janë i mu e re në kryen, për këtë asie brori që të kanë qenë një tradit e mushrikve që e kanë bo për rrët qabës, dy dhe pishklonë, pisklimën qilë, kanë fishlu. Gerat kanë bon tawaf lakuric. Ka thonë se neves në takon musel rrëth qabës me tesha që kena bon gjuna, i kanë e këtesh. Kjo kanë të tradit arabe, lakuricia, apo dheshja kanë të tradit arabe. Lakuricia është tradit arabe, që për jamëri Allahut i kanë ndalu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Abu Bekr Siddikun një vjet para se me shkuën në haxh dhe ka thonë në vitin e ardhshëm, vitin e ardhshëm nuk ka për të bërë tawaf ni mushrik e as lakuric. Ndalohet. E lakuricia që përmend në Kur'an xhailietit të parë dhe shumica ka qenë zbulimi i kokës. E kanë zbuluar kokën edhe fytyrën. Disa fytyrën disa kokë. Kë ka qenë, kjo kështu ka qenë gruja e Bujelit. Gruja e Bolebit ka qenë që e ka zbulu fitirën dhe kokë. E po mirë tash gjahiljeti bashkohor, ignoranca bashkohor, me dalë në kafiqet e bia, me i pa bia tonë, kafiqet bashkohor, a nuk ja shkojmë gjahiljetit në më parshë? A nuk ja të i kalojmë dhe modës e perëndimorë? A nuk një ata i kalojmë qitetët dhe vendet publike që i shofëmi ne? A nuk një ata i kalojmë dhe atinve që në i kanë përcjellë modën? Për këtë asie o leo të ndërsh. Për deri sa ne nuk e edukojmë gruan tonë. Për deri sa ne nuk ja dashurojmë fëmijës tonë. Mbulesën dhe nderin. Dhe nuk e edukojmë me islam. Atër e runa zëtë Allahu Azza wa Jall. Do të në ndërshkonë dunjo dhe në kiret. Këshiri sa probleme familjare janë për shkak e lakuricis. Kuja ka fillu? Për shkak pantolonët, pisa ja ki bletin pazar, ti e ki pruan një shejtan të shpia jotë. Për ata mos i mësho kryes asaj, po mësho i kryes tonë. Për shkak se ti ki arru që shka ka thonë Allahu Azza wa Jall dhe si duhet femna muslimonet të vishë. Si duhet femna muslimonet të del nga shtëpia sajë. Si duhet femna muslimane të del dhe kur të del dhe pran kuj të del. Për këtë asi e vlehë të ndërsh, duhet me pas në kujdes të madhë, që mos ti më kom mi normat e Allahut Azza wa Jall, e të bim nga sini Allahut Azza wa Jall,
se nëse e bim nga siri Allahut Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall në ndëshkon dhe neve siç i ka ndëshkuan ata të më parshmit. Ratë Allahu thënë dhe mosu lakuritësoni si qenë lakuritëzu arabët në kohën e gjahiljetit. Ata e zbulojshin në vetëm një pjesë të trupit, ndërsa ne runa Zot e zbulojmë të rë trupit. E qfaqmi të rë trupit. Kurse thot pe Ameri sallallahu alaihi wasallam se gruja është avret, që nënkupton avret që duhet të mbulohet, dhe nënkupton zinet as bukurim që duhet gjithashtu të fshehet. Për atë Allahu Azza wa Jall nuk e obligoi shamin apo mbulesën për të robru gruan. Mirë për Allahu e obligoi shamin edhe mbulesën për të kerenu dhe për të liru dhe për të mbrojt gruan. Allahu Azza wa Jall nuk detiroj diçka ndaj femnës e as ndaj moshkrit, vetëm ajo që është e dobishme për ta. Për këtë arsye këto janë elemente kryesore që nuk ka dyshim në ta. Ai i cili diskuton këtë çështje vetëm e shku menja se a duhet as duhet del prej fesë Allahut Azza wa Jall, ai nuk është musliman. E pse ata dojnë që prej neve që ndodhe lakuritësia? Për çka? Këse Allah u thotë në Kurani Kerim, kanë dëshirë të bonë jo besimtar të gjithë bota si që janë ato. Për çka? Gjelozis që e fshenë në gjoksat e tyre. Nga se ndërë shmëri nuk ka metë mon shtëpit e tyre. Mostratia të ato ashe që ditë shme 35 milion femra si pas statistikë, 35 milion në dit që i tradhtojnë bashkëshortët e tyre në Amerikë. 35 milion në tradhtojnë për çdo dit. Tradhtia është normale që me tradhtu. Mos me tradhtu anë që të çuditsh. Për këtë arsye u leo të ndërsh. Ku ta shohin se në mesin e muslimanve nuk ekziston një dukuri e tillë, ato gjelozojnë. Ta gjelozojnë mbulesën tonë, ta gjelozojnë shamin tonë. Për këtë arsye replika e jonë me mirë është që ajo që është e zbuluar ta mbulon vetën e saj. Ata që tentojnë që me ligjë neve pin 16 vet, ajo të prite para 16 vet dhe të mbulon, që ta thënë parimin e ateistave bashkohor, sekularistave, armiqve të Allahut dhe të fesë Allahut, që teoria tyre të mposhtë dhe ka më mposhtë. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall na tregoi dhe na paralajmëroi neve se feja Allahut ka më përhap dhe ka më arrit ku kam rrit dita dhe nata. Pse këta e diskutojnë sot për shamin? A vall, a vit shamin e kanë problem? A çështjen ekonomike e kanë zgjidh? Çështjen territoriale e kanë zgjidh? Çështjen shtetërore e kanë zgjidh? A kanë zgjidh diçka kurxhos kanë zgjidh? Ata e diskutojnë shamin për çkak se vleo të ndërshëm, dukuria shamis, simboli islamit, po hec, po i hinë në kom të tërë. Denë Allahu Azza wa Jall që e përhap fejën e vetë. A muni rezet e dilit dikush minal, qa që kanë mundësi ato me pengu dinin Allahu. Për këtë arsye kjo diskutim është për çkak se janë të shqetësuar se më femra me shumic janë duke umbulu. Për ata unë mendoj se duhet të miret një iniciativ para se ata të diskutojnë çështjen e votimit apo jo votimit, një iniciativ publike me të madhe që femrat muslimane të mbulohen. Kjo është sfidimi më i mirë dhe më i preferuar që e kënaq Allahun së bari dhe i mlefos armiqt e Allahut, munafikët të cilët dalin nëpër media dhe na ofendojnë shamin apo mbulesë. Për këtë arsye çdo femër musliman sot je ajo e cila vendos të jesh në palën e munafikëve apo në palën e muslimanëve. Ti sot vendos, sot mbuloje veten tone që të plasin, që të pëlsasin nga mlefti munafikët, të cilëve u pengon për apja islamit. Mirë për ne i themë, kemi thonë dhe për para dhe për themë, këta s'keni mundësi, s'keni aftësi me ndalë, nga se feja jonë është e tillë, që ka thonë shtrengoje së të dush, sa jo vetë se forcohet, liroje së të dush, sa jo përhapët.
Tha e jona si kur topi gomës, sa ti mshojsh ma shumë, aq ma shumë ngritet, sa ta diskutoni ma shumë, aq ka mu përhap. Keni me pa, se dhe bëni statistikat, se në Kosovë vitin e ardhshëm, do tjetë mbulesa e dy fysh, sa ka qenë. Për shkak se ka thonë, pejgamberi Allahut, këtë fe kanë me bartë, ata që krenohen me këtë fe, dhe ata që e luftojnë këtë fe, dhe në fund, Allahu i krenon ato që krenohen me fe, dhe Allahu i mposh dhe i përmbus, ata të cilët e luftojnë këtë fe, Allahu na bon për atinve të cilët krenohen me këtë fe, wa kulu qavli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك